Gjykata e rrethit gjyqësore Elbasan vendosi dënimin e të pandehurit Koço Buzo me burgim të përjetshëm. Bëhet fjalë për ish-policin që 2 vite më parë vrau bashkëshorten e tij 54 vjeçare Liliana Buzo, pranë gjykatës së Elbasanit në kohën kur palët ishin në një proces divorci. Nga kjo ngjarje u plagosën edhe 2 persona të tjerë, ndërkohë që ish-efektivi u ndalua nga kolegët e tij, edhe pse tentoi të largohej. Ndërkohë që policia mori autorin, të plagosurit u dërguan me urgjencë në spitalin e Elbasanit, ku 54 vjeçaria Liliana Buzo ndroi jetë, duke mos i mbijetuar dot plagëve të marra. Bëhet fjalë për një ngjarje që tronditi qytetin e Elbasanit, por më tepër që ndodhi pranë gjykatës. Sot 2 vite më pas, gjykata e Elbasanit vendosi dënimin e tij me burgim të përjetshëm, pasi u deklarua fajtor për kryerjen e veprës penale të vrasje për shkak të marrëdhënieve familjare. Të parashikuara nga neni 79 fraksion C të kodit penal. Ai u deklarua fajtor edhe për veprat vrasje në rrethana të tjera cilësuese, e mbetur në tentativë dhe mbajtja pa leje dhe prodhimi armëve, armët shpërthyese dhe municionit. Buzo u deklarua fajtor edhe për kryerjen e veprës penale prishja e qetësisë publike.